Hello, I'm in here leaning for you. Përshëndetje Vullnetët, herë gjendja aktuale në Jari nuk dalon fort nga 8 ditët e kaluara të protestës e banorëve lokal serb nga kërshimasës reciprocitetit të targave. Njësoj gjendje është edhe sot në ditën e 9 dhe përveç kësaj kemi vrejtur vetëm se ka fluks më të madh të personave të cilët po e kalojnë kufirin në këmp. Pra numri personave është shumë i madh se sa ka qenë në ditët e kaluara, ndërsa numri protestuesve është më i vogël, pra në proporcion të shdrejt në këtë rast. Mirë po, ajo që kemi vrejtur është se patrullime të këforit ka pasur edhe sot gjatë ditës, pra në këtë pikën kufitare këtu në Jarinje, si kurse kemi parë që janë shfaqur disa pjestar të këforit edhe tje, dhe sot kemi parë që kanë qenë vetëm 4 pjestar të këti misioni paqeruajtës në këtë vend, që të 4 të pjestar të polak në fak të këforit e që janë 4 më pak se sa janë parë gjatë ditës e djeshme duke patrulluar në këtë zonë. Përfshirë këtu dje ka pasur edhe pjestar të këforit amerikan, gjë që nuk janë parë sot as në zonat malore. Në fakt nuk ka pasur as patrullime me helikopter gjatë ditës së sotme, derisa po flasim aktualisht. Nëse duhet të përmend diçka të re, në fakt kemi nga pala kosovare, për shkak që sikurse kemi raportuar disa ditë më parë, neve bashkë me njësitë speciale të policisë të Kosovës, ato intervenuese dhe operative, këtu prej ditës së parë ka qëndruar edhe një ekip i zjarfikësve, përshka Klan Kosova ka raportuar se ka pasur disa paqartësi dhe thasaj se kush ka dhënë urdhër që zjarfikësit të shfaqen në pikën kufitare në Jarinje. Mirë po, njëri prej këtyre zjarfikësve, i cili na ka folur me kushte, nuk është anonimiteti në fakt, na ka treguar se ka 4 det, pra sot është dita e tij 4 që qëndron këtu dhe ka 3 net që po qëndron në Jarinje i vetë, të pa ndërruar askush dhe ka provuar të kontaktoj në fakt edhe me komandantin e zjarfikësve në Mitrovicën jugore, por i njëjti nuk ishtë përgjigjur në telefon. Dhe ashtu sigur se kemi pasur rastin në fakt të raportojmë gjatë ditëve të kaluara që prej ditës së hënë këtu, në të hënën e 20 shtatorit në fakt janë parë këtu rreth 5 zjarfikës, mirë po numri tyre ka vjuar që të pakësoa dita ditës. Dje gjatë ditës këtu kanë qenë 2 pjestar të zjarfikësve të Kosovës. Njëri prej tyre ka lënë ndrimin brëm me arsyen pra për mos të kthyer më në fakt këtu për shkak të problemit të njëjtë, ndërsa shohim tani që kemi vetëm një pjesëtar të zjarfikësve që po qëndron këtu pa e ndëruar askush dhe pas pak do të provojmë të kontaktojmë në fakt edhe me komandantin e zjarfikësve pasi që njëjti ka qenë paqallshëm madje edhe për punëtorin e tij. Kaq mund themi nga situata në Jarinje derisa po flasim aktualisht, ndërkaq për çdo të re në fakt do t'ju informojmë në vazhdim. Gjithsesi, Rina, faleminderit shumë për gjithë informacionin.